Ai, ai, të gjentave, ku jam dhe unë për punë, be? Nale pak. Ej, mirë mëngjes, popullatë e dashur, sot është diku 8 për atë, ju tash edhe mirë mëngjes. Sot, kena dalë me Nuredinit, jena në pazarin Kfantashki. Kena ardhë me marrë biber për ajvar. Rolo të shkomona që dini ju për ajvarin lux. Për në vesh pak ta gjeni njeri. Kështu do këtë ki pazari ku kena ardhë. Këtu normal du të më konë pak ma e mush për shkaku që shi ato ro. Ndoshta njerëzit kanë pritu me dalë, se din që kur ka shi s'ka edhe shumë punë, për atë arsye pak si shpras të gjeta. Po si do qofë ne e gjetëm këtë venin ku na ti marr specat për ajvar, edhe ti shtim kërë këna më shku me bo ajvar në shtëpi. Hajde ajvari! Nëse një herë n'jetën tonë ke hongër ajvar, futja like kësaj videos, edhe komento #ajvar. Puno, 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 ma shpejt puno, ma shpejt puno. Aj, aj. Nuk ki dallim pi ajvarit Nuredin, veç me shtin tenxhere edhe me të zi, qa është duhet. Do më thonë, kjo është fantashki, edhe njerë, kjo u kalzoj. Ki pazar në Shkup thirret Kfantashki. Qështu dokut. Do më thonë këtu tezgat janë ketë në për kamiona. Ven njeri e pagun himjen këtu edhe e parkiron kamionin e qel tezgën e ka të mushtme, pem perime edhe shesin. Ja, ja, s'jo qes TikTok, veç në televizor. Për ndryshe, ki pazar apo pazari i Kfantashkit njifët për që shesin toptan apo me shumicë që që thojnë ana. Edhe çmimet janë pak ma t'ulta kur është me shumicë. Këtu kur s'ka shi bëhet ala ma kallaballëk. Që me bo sot ditë me shi. Jam të dalë me marrë McDonald's. Po na marrë. Ka sa e ki McDonald'sin? 300 dinare, ti jeni 250. Po shka e merr ti? Po mu më duhen një tre tube veç. Cela shka në. Ha? Mera cela që 250 dinare dhane. Ja be shumë o kjo, s'kam të shoj këto. A s'ki kështu? Ja. Po bo, faleminderit shumë. Hajde. Boj. Boj. Sa kuti janë? 4, 5, 6, 7, 8 copa. 8 ku... Nuredin, vë. Luk, so dost, edhe që pa kësi... Së pas ka blej. A që të du të mi maqti, edhe unë. Që na zu taksirati. Këshirja bejten Albert Einstein. Ha? Po, përdore. Jo, unë të vetë kamerën. Po marin, ti të dash me nga i varë, jo une. Po dhe, bile hip edhe ti. Hip për mi edhe ti. Bravo. Ja, veç jam të të prit më urdu. Valla, jo. Ja, rrë si gjumë bletë. Po unë hiq si mledhe, se ti ki dash me blej, jo une. Ama, i pru me sukses, du të mja dhënë dorë. Ju kujtu ideja edhe e boni. Ma e fortë e këtë këti muhabetit është se njoni që e njofna, mur huxhum, dveret mare banon, se këto kutijat e banonës, edhe i dul banonja e kuqe. Ti atë hat ajvar, kallë do drejt. Ej, ajvar atë hat, Simba. Atë hat ajvar, o krye madh. Shere, shere, shere. Pra në ka sot një kargo, edhe do shta me ndo me juve me po se shka ka ardhë. Shto qili shtu më shta dëmtoj, se nduket pas ka plot kejse. Okej. Aha. Qëto? I kum porosit për me i vnu në kerr, te ato kariket ku ulesh, e ki po anësh që është ajo shprastira, të ben ai telefon, naj pare, koj diçka edhe, së në gjejne me këta, i vnon aty anësh edhe, qëtu mesin këtë gjona që ka të bin pin xhep. Bile bile në herës, që mund është edhe qështu me vnu telefonin, edhe e ki aty. Se një mira që kjo. Tjetër që na ka ardhë. Ah, ah, ah. Këto janë leda. I kom porosit do leda mi vnu të dhoma ku flej, të perdet vnohen këto, edhe do kënë si kur perdet më konë me leda. Nëse i vnoj ma vonë, ju tregoj se qysh duken. Ama janë shumë senet lezetshme. E kanë edhe këtë komandusin Dalinskin këtu, që mund është mi lëshu qëfar do modi do. I ka diku, po, 8 moda i paska, edhe mund është mi përdor qysh dush ti. Qëtu ka do sene interesante më menja. Ja. Këto janë do magneta që i kom porosit. To shkri me thonë pse i kom porosit do magneta. Puno se une, për shembull që këtë e kam ndodhë në momentin, jam konë në Amerikë, s'kom marrë magnet. Kom porosit venet që jam konë, mi ngjit në frigorifer. Se këshire, në më thonë, këtu kam një farë koleksioni, e kam e vënu halatash. Kjo e Zvicrës e dive që shu duk kjo në faqe, që është shumë ka. Switzerland. Edhe një shka ka ardhë e Francës. Kjo magneti i Francës. Kuba më e mira ka ardhë. Shnosh. Pra koleksioni kështu duket. Ha shumë u bo. Ajvari në akci. Janë shëru specat ketë. Edhe tash do i pjekna kismet. Njetin e kena për ajvar. Inshallah s'na del në janin në fund. Një 100 kg i kena bleje. Teri mas nesër kena me pjek kismet. Sa dush. Që që edhe këtu ko. Qëna roki taksirati. Oj, aj, ku gjej ka be, ku jam be une për punë be? Nale pak. O, Allah i nxehtë, përgjita. Kjo ka pjek. Edhe që kjo ka bo. Ah. Veç shumë zor se tepër nxehtë. U, djega. Shumë zor se tepër nxehtë. Pi djeg durt. Edhe plus pi nxehtit se jam tu fol. Videon e fundit keni thonë sugja, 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 na sugja. Qe sugja, Pse s'ka po shumë, s'ka vallai ka nxehtë tjerit. Jo, be, di shka është puna. Puna është Një me pse s'erdhe? Shpjegoj, se unë e di pa i shpjegoj njerëzve. Vallaj be, kum bo një renovim shpe edhe për qatë s'po ta pare. Për çka i ki shokut? E di, ja, mo, une edhe më dhimën edhe shokt. Pse më po? Pse me e pagu shoki për mu? Pse? Kush jam? Kur kush? Ama e kena kall nejën në pushim. Më fal, ama jena knosh lë shko. E di që po t'i shti ligat, ama më fal, që me të bove? Shnash. Për Shnash. ndryshe kena ardhë në KFC. Për ndryshe, oferta ka sa dani. Për ndryshe, oferta keni qka mos. E këto oferta i ka vetëm KFC. Hajde, kallëzoj risijën çka është? E, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, o, Pa. para një saatve kena nisë në gjithu. Edhe risia më e madhe në KFC është e shifni që ka Kallaballëk. Kallaballëk, edhe s'pritet. Aha. E porosit vet. Këtu, se çka të Te këto hat, të ha robotat. e losha, po. E porosit, aparatat. e pagun, kur ta shifsh, ta kanë bërë gati. Jo, këtu, për këtu e merr numrin njerë. Jo, Po, e e pagun. porosit edhe del numri. Po Jo, mirë dhe e mirë, pagun. okej. E pagun, A, del jo. numri këtu edhe pin Jo, në televizor. sistem i del aty vet. O, vllavi jem, a i të më kuptu çka jem të thonë? Po, mirë. Për shembull, kur ta nxjerrë fiskalën, Po fiskalën kur ta mirësh, ti e ki pagu mo. po e ki pagu edhe një numër aty që me e di cila porosia jote, o, A, po. O. Ajo, po. Ajo normal. O, në KFC be ka punu be njeri, Po, mirë, para më, në KFC a, ka punu KFC, njeri, pa, lidhje s'ka. Jo, be mirë. Ajo. Po dhe po Kur mirë, të bëhet gati, Mirë, ata e po. shohin aty që gati, Po. edhe ti e shef për shembull. Aty është preparing edhe finish it. Hec se gati e jonë, hec. Hec shko merë, hec. Au, piket që të vecohet për që ma shumë. Ja, stripsa. Ne, jo, hot wingsat, hot wingsat. Pa stripsat a hot wingsat? Hot wingsat, hot wingsat. Okej. O, më fal, a? Kisa ka tu, të dikont. Pa i. Po shka bo, kur me shoh KFC-n se po rezistoj. Oh! Edhe plus sosat të që i kena. Kola, Po. KFC, ma fortit në Ma të botë. fortit në botë. Jo që ne i na të hongër, po ma të fortit janë. A, ka shku e ka marrën atë. Barone që ka marrën. Drumsticka. Ma shumë që shi kam qep. Jave, drumstickat i ki qep. Hajde të boftë mirë ti edhe më boftë mirë mu. Gjithashtu edhe atimve. Edhe ju Hajde që ne. jeni tu na këshir, edhe tu hongër, ju boftë mirë edhe juve. A nëse doni me hongër bashkë me neve, bëni një like video edhe subscribe kanalin. Po, ju zgjedhna. Hajde. Jena live me Suzuki-n. Pa tjetër du në më jau kallzu që të sen. Ka do maca këtu të mahalla edhe tutën shumë. Është hera e parë që vend që kjo dhe hatë e dora ime. Kjo janë mbledhë edhe këtë tjerët. Ama tutën. Loçkat janë të hongër bukë tash. Ko me di që sa s'kan hongër. Për ndryshe ai vori halo të u bo është, ama e kina vnu ka një kafe me pi qëtu. Kafe me ajvarin atë e bo. Kjo është specialitet që ka mu shit shumë në Shkup. Kafe me ajvar. Kjo është. Pa, luks, luks. Shket kam miq. Kush nuk e njeh, pi sot le ta dije. Shket pahirin, Karol Hise shket. Hamburger. Një Nuredin. Ha? Një Nuredin është. Një Nuredin. Nisi me do. Eksperimente fizike atë buki. Shumë tim i madhe. Ma mos bën që kësi timi. A mund me na shpjegu çka do të me prit në piksaj? O, Nuredin. A mund me shpjegu çka do të me prit? Se unë se di as çka del. Tim dhe. Tim. Po të dalë ti. Qatë sa duhet jo. Shumë tim i madh. Vallaj po. Që me ma të dalë. Kur i bëjsh mi? Po të dalë da të dalë. Unë s'po them që së të dalë. Aze si dalë ale ma shumë të mirë kalzoj. Ai që ta time ka bo, e. Hajde, hajde. Kërkun muhabeti ke, i qy, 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 qy. Dhe me thonë që gjithë orë shtu në nalë për kot, veç të këqyrë e dini që ka me nxerë tim. Edhe në fund, s'dul timi. Kjo është analisti. Folia. Folia zbora dhe topi ping-pongit sa i mirë. Ama po lopë. Në fillim të videos e pot që më ka ardhë një porosi edhe i pot do leda do drita, thash nëse i montoj kam ja u tregu. I kom montu, po du më ja u tregu se shumë heshëm rekën në perde. Dhe më thonë, këto ledat që ketë, se dia u shpjegova në fillim, harrova, po si do qoftë. Ledat që i kom porosit, janë leda për perde. Edhe kështë sa mirë rekën. Këshyre. Film valla. Plus më është me ndru modin. Çfarë dush me i bo? Produkti mirë, pëlqej ka. Për ndryshe, mirë mëngjes, pi ditës tjetër, na ka zonë taksirati më shkon të qenë me blej buk. është për ndryshe koha koka loqkë, e mirë ka na, ta këna qka loqkën e zemrës, farë dilli. Macule, ku shkon? Bravo, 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 hajde. A, zdripi. Vallave, koj dive, shumë pëlqejnë mahalla, shumë e du mahallën teme. Jam mësu të qish në mahallë dhe kur largona në ikun merr malli për mahallë. Po ku ka ma mirë? Kena edhe xhamin mahallë. Mu knaqë. Po na marrë këshi. Një tre buk, nëse mundet. Prej këtyre 35, jo? Po, Turkish. Sa do të këshishtë? 214, ha? Okej. E bonëm pazarllëkin e mëngjesit. Këshërë me xhamia ma sa mirë. Alo, po? Ku je vlla? A, po hajde po të pres këtu te, te mahalla, pra, bon? Hajde. Bukuroshet e mahallës. Për ndryshe na pas kam ri një porosi. Dje qelëm porosi, sot apet pas një porosi. Të shohim na çka na kam ri. Më lajmëru pi kargos, janë të e prut. Për një minut aty e na e vuni. Për ndryshe sugja me kerr të hinë mahall. O, përshëndetje, përshëndetje. Për ndryshe, erdh porosia, e thira edhe një metin se kjo është glavni i ketve I- i poshtës. porosijës çka vend nëpër Maqedoni, pa i kontrollu kis, nuk kalojnë. Kalojnë, Po, qështu. Ej, masi të ha buka, ke më buk ti? Po, kum hongër, shaj ka me hongër. Shti ke me hongër, ka hongra, ma shti ka me hongër. Hatë se birin fiti. Kum hongër të puna, më shaj apet ka me hongër. Se kum hongër veç se kum prish edhe shaj apet ka me hongër. Se Okej. te e di, më jam tras më. A i e për një kafe mas ne, Po, mas me anej, këtë ja. dill të shkëlqyshëm. Po, po, kismet. O, kry, hajde, ta bukë edhe kam e të thirë. Artan ku jeve. Për ndryshe kena me qelë këtë edhe ja u kallzoj se çka kam rejna. Nimet, Hajde. mos u vono loqk, hajde. Dhe të shoh më çka ka. Ha. Se ka ka buki dost. A, jo. Jo, jo, kjo është çanta e Simbës. Edhe këto dritat në redinit ja kom porosit. Që shkojna në peshkim, i kom porosit drita. Mi vnu në kokë. Ama, a ka bateri se di. Pa paska, që. Në ishe që shtë bëhet. Hala ma shumë. Mirë është. Kjo kam i pëlqy në redinit. Këtu e kom porosit një çantë. Kot e kot që ka dalë për para. Që aty. Edhe e kom porosit. Qështë do. Edhe kryesorja është për Simbën, çantë për macët. E kena pas një çantë, po, ja po marrë qëto se U ka bo i madh Simba edhe se ziget ajo, kjo pak ma e madhe. S'di sa jeni tu mujtë me vrejt, si bo mrejna. Kjere është. Gjali jam, shka bën ti këto, çu, çu, çu mos e bën budall, çu. Hajde, dil ec. Dil jashtë. Dil jashtë. Për ndryshe shumë çantë e mirë, e madhe, komod, edhe ka me na sos punë kur e çojna Simbën najkun në veterinara, e marrë najkun me veti, a ku e di, ka me na kry punë shumë që kjo. Merre Simba e gëzofsh. Njeri atë bo ajvar alo. Ama teknikën e të grimës e ka shumë të fortë. Teknologjia. Me bërë mashinë. Edhe njerin e bluj unë. Mama. Halal qoftë, a? Okej, Pabloka kena ardhë tash në malin e Gazibabës me Jamal Qkaj, si një lojtar. Jamine jo. Jamalin kena ardhën edhe Messi. Kanë pru Gazibab. Kam incizu video me futbol, po, para më në. Edhe unë du të një këshirë. Kush ka me fitu? Challenge. Hey, ku jeme? Ujti, ujti, ujti. Shka ka me kini? E, jo, me. Këshire, këshire, qëtu shka paska, këshire. Këshire shka paska qëtu. Capat! Mos të të si s'jam tu të bo kurgjo. Kurgjo s'jam tu të bo. Mos të të si s'jam tu të bo kurgjo. Mos të të. E ti dash me bo ti. Ti shka të dash me bo? E, po ta jap një challenge, jep un gol. A të Ajde, dash po me ta ala jap një një kop? challenge. Jep un gol. Hajde. Një gol. Ama s'ka me thonë mas dhe të më Sa shut. shuta? Me të parën be sa shuta. Oh, me të pare. Veç mas thuj mas dhe të shut shumë. Me je të mas- pare. Po. Hajde, Alaudin, hajde. Hajde. Hajde, Ka e do? ka dush. Ka me të peqit. Hajde, hajde. Hajde. Aaaa! A do të shuta me i provu? Hajde. Hajde. E pranit e noj, valla. Valla e pranit. Hajde, edhe ti kije. Kasurati. Hajde. Aaaa! Se prita, se prita që kete. Ja, po shuta dhash gol. Ja, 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 dhova, mos e prita. Hajde edhe një A shot pa e e ki. prit edhe njerë, hajde. Hajde. Hajde, hajde, E pa, e treta e pret. vërteta. Një e mbrojta, një e dhove. Shtaj që kjo është? Hajde e prit qëti. Po, po, e priti. Hajde. Hajde. Ko, ma më të veni. A, a do me mbrojt ti, a Pa do të me mbrojt? mbrojtëve. Pa të mbrojtëve. A, du me provu njerë, piqa gjë. Aj ta provoj në njerë. Në shpak se shkova offside. Ne. Hane, hane, prit ta provoj pi që këtu njerë. Hajde, Pi këtu njerë du me provu. hajde. Pi këtu du me provu. Me rok. Me rok transversalen. Transversalen me rok. Ah! Nuk pat fuqi topi. Duhet edhe dy herë. Edhe futbolli janë si dy sene të kundërta. Dhe më thonë, ti me futbollin është si zorni me ujë. Ani ba, ani Nuk prit, përputh. prit. Koshve, mave, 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 alkove, mave, alkove, mave, mave. Oh, për pak, e, për pak. Për lok e ki bo. Ma i var e nisëm këtë video, ma i var jena të e përfundu. Dhe më thonë, normal, si pas statistikave botërore, ajvari bot për 6 orë maksimum të njerëzit në glob, kurse këtu të na 6 ditë. Do më thonë, ajvarin e kina bo, histori ju ka bo kja ajvar. Kismet, këtë mahallës ka një tegel kina mi shpërndo. Si pas planeve që i kina bo, diku 30 tegla du të me dalë, 40 shpia, ja, po bëja e gare. Do më thonë, ajvarin e kina sos për 2 dit, edhe që, për 100 kileve, që kjo ka dalë, që 100 e po. Tash final stage, me shti në për tegla këtë ajvarin me shti. Nejse, të të se s'po di shka me thonë, për pos faleminderit që patët durim me po këtë video deri këtu. Mos harroni me bo like, subscribe, leni naj koment, a keni bo ju ajvar në këtë dimër, a s'keni bo, deri videon e radhës, mirë mbeqi, kalofshi sa ma mirë. 50.